për çdo vit shënohet muaj i ndërgjësimit për sëmundjet e gjendrës tiroide. Për këto sëmundje, ne kemi kënaqësinë sot të zhvillojmë një intervistë me endokrinologun në Spitalin Amerikan në Kosovë, doktor Genc Shala. Doktor, është kënaqësi t'ju kemi sërish në emisionin Shneta. Edhe për neve është kënaqësi t'ju kemi ju këtu në ambientin tonë të Spitalit Amerikan, kështu që mirë se keni ardhur. Faleminderit. Ju dhe shikuesit tonë. Patjetër, faleminderit shumë. Atëherë, doktor, t'lasim për sëmundjet e gjendrës tiroide. Në muajin janar bëhet fushata për ndërgjegjësimin e këtyre sëmundjeve. A mundesh na tregu pak më tepër për fillimisht për janarin si muaj ndërgjegjësimit? Pasi që gjendra tiroide është një gjendër e vogël por shumë e rëndësishme për organizmin e njerëzit, është e kanë pa endokrinolog që mirë me gjendrën tiroide që i muajin janar ta shpallin muaj të ndërgjegjësimit të gjendrës tiroide, pra që ti rikujtojnë njerëz të vuajnë nga sëmundjet e gjendrës tiroide, të bën kontrollat e rregullat, të kem kujdes ndaj saj, ndaj përshërimin e saj, dhe ata që nuk kanë probleme gjendrës tiroide, por nëse kanë disa nga simptomat e sëmundjes së gjendrës tiroide, të paraqiten te mjeku adekuat. Pra, kjo është qëllimi i këtij muaji të ndërgjegjësimit për sëmundjet e gjendrës tiroide apo për gjendrën tiroide në përgjithësi. E thatë që gjendra tiroide është një organ i vogël, por shumë i rëndësishëm. Cili është në fakt roli i këtij organi? Gjendra tiroide është një nga gjendrat që prodhon hormone, ndodhet në qafë, ka formën e flutrës, nuk përshon shumë, disa gram përshon, por prodhon disa hormone që të rregullojnë metabolizmin. Çka është metabolizmi? Mënyrë thjesht është si sa punon organizmi, sa shpejt punon organizmi. Çdo proces kimik që kryhet në qeliza, ajo e rregullon shpejtësinë. Përveç kësaj edhe ka të tjera, por kjo është kryesore. Kjo i bën nëse e kthejmë te automjeti apo një motor, kjo e rregullon gazin, sa gaz i jep makinës. Nëse prodhon shumë, atë do të çdo sen kryhet më shpejt. Nëse prodhon pa mjaftueshëm, atë çdo proces kimik, çdo metabolizëm në organizëm kryhet më ngadalë dhe vjen ndaj të smundjes së të prodhimit tepër si të prodhimit i mangët, vjen të smundjes e gjendrës tiroide. Cilat janë këto smundje? Më të shpeshtat, më të rëndat? Okej. Më të shpeshtat janë prodhimi i pamjaftueshëm i gjendrës tiroide. Pra, çdo sen kryhet më ngadalë. Pastaj është prodhimi i tepërt i këtyre hormoneve, që quhet hipertiroz. Pastaj janë disa noduse, do të thënë nyje në gjendrën tiroide, dhe në fund vijnë kancerët e gjendrës tiroide, që zakonisht rrjedhin prej këtyre noduseve, edhe i kemë ndonjëherë shumë rrallë infeksionet, që si çdo organ që mund të infektohet nga viruset apo bakteret. Por kryesore, më së shpeshti parasiten këto mungesa e prodhimit të gjendrës hormoneve të gjendrës tiroide, apo si një hipotiroza apo gusha në popull. Ka faktor të cilët ndikojnë në paraqitjen e këtyre sëmundjeve, cilët janë këta faktorë? Kryesisht janë antitrupat, pra ushtarët tonë, të cilët duhet na mbrojt neve, atëherë ata e sulmojnë gjendrën tiroide, ose e shkatrojnë, të mos prodhoj hormone, apo janë disa hormone antitrupa tjerë, disa ushtarë tjerë, që duhet na mbrojt, e nëzisin prodhimin e hormone. Pra kryesisht janë antitrupat. Nërsa për noduse dhe kancerën nuk dihet ende arsyeja pse vijnë, nërsa për infekcionet janë viruset dhe bakterit që mund të shkaktojnë të infekcione. Qa ndodhë me trupin, me organizmin e njëriut, kur nuk prodhohen mjaftu shumë hormone, ose kur prodhohen më tepër hormone? Shumë pyti me vend. Pra, nëse prodhohen pa mjaftu shumë, sasi të mangët të hormonës në tiroide, që qëtë ndryshe dhe hipotiroza, atër është do gjithë thamë në fillim, shkën më nga dalë. Atërë të këta ankohë në lodhet të tepërt, pra nuk kanë gaz mjaftushëm, kanë lodhet të tepërt, rënjet flokve, shtim në pesh, pastaj kanë edhe zorë punoj më nga dalë, kanë të kapslë, konstipacion që i themin, për gjumje, që zëse më punoj më nga dalë edhe gjumje i merë, dhe koncentrimin kanë matë vogël. Pastaj ndrykën në disponimi, kanë nervozat shpeshta, apo të shajnë pa arsye. Gjitha këto janë simptomet e prodhimit të mangët të hormoneve gjendrës tiroide. Nëse të prodhimi i tepërt, pra kur kemi gazin maksimum, atëherë zëse të punën ma shpet. Atëherë këta ankojnë në rënjët flokve, në lodhje, por krasim me dallim me hipotiroza, prodhimi mangët të këta, kemi humbje të peshë, jo shtim në peshë. Këta nga vinë ashtë të likurë, shumë të honda vinë, ose thonjë të më hubë 10 kg për një mujë, dy. Pastaj kemi rajt shpejta të zemës, tahikardi, kundër të hipotiroza, ku atemi kemi gadalësin punës zemës. Edhe të këta kemi nervoz, pastaj kemi
duart janë të lakshta, të ndërsitura, të dridhen prej prodhimit tepërt, të këtyre hormonalizit tepërt dridhen, nuk i nxënë vend e vend. Edhe sot ja japim dorën këtyre pacientëve na nxitën durr nga ndërsitja atyre. Nëse te mungesa e prodhimit, ata kanë lëkurën e thata, kanë lëkurë thot duarve, të fytyrës, të themrave. Dhe këto janë pra simptomet e edhe mungesës të prodhimit dhe prodhimit të tepërt të hormonëve zënës tiroide. Mirë, para se të flasim për tumoret, do doja fillimisht për këto dy problematika, si trajtohen, doktor? Okay. Nëse kemi mungesë të prodhimit, atëherë këto hormone që nuk prodhojmë mjaftueshëm, ne i kompenzojmë. I japim ato hormone të marruara në mënyrë artificiale në formë tablete. Edhe fillojmë me doza të vogla derisa të arrijmë mos analizave derisa të arrijmë nivelin e duhur të kompenzimit të këtyre hormoneve. Ndërsa të që prodhojnë tepër, duhet të ndalim, të frenojmë atë gjallër. Janë disa banat, cilat e bëjnë frenimin, pas të edhe përshka ka arsyre të ndryshme që vjen të këto, mund të vinë dhe të operi, mund të vjen dhe të operi me gjëndës të rritë, për minal, definitivisht, apo dhe jodi radioaktiv për dëmtim, shkatrim të gjëndës të rritë. Pas të që jodi është gjëndës të rritë ushqet me jod. Nëse javim jod radioaktiv, në cili dëmton për rrëth, atyre shkatrojmë edhe gjëndën dhe jo organet tjera, pëse gjëndën të rritë ushqet vetëm me jod. Po, kanë shërimi është mjafti i shpejt, mjafti i lirë, edhe janë shumë falenderus pacientët dhe ndinë vetën shumë shpejt më mirë. Atëre të flasim pak për tumoret e gjëndrës tiroide. Thatë se nuk dihen faktorët ose shkaktarët kryesorë, por qëfar dëmi në fakt mund të shkaktojnë të tumora? Nëvojitët gjithmonë një operacion për heqjen e pjesëshme ose totalit të gjëndrës? Para se të flasim për tumorët, apo kancerët e gjëndrës tiroide, flasim pak për ato njëjët, pas e kështojen si burim i njëja. Njëjët, apo në dusë që i them, në gjëndrës tiroide jam mjaftë shpesht. Po thuaj se gjitha katërta grua apo vajz ka njëja në gjëndrës tiroide. Kryesisht, ambi 99% janë të pa dëmshëm, du të përcillen. Një pjesë e tyre, 1% mund të shëndrohet në kancere. Dhe ne i përcjellim e këto njëjet e këta pacient i përcjellim e ultraza, nuk ka simptoma, ose ndojerë mund të vrejnë në një fryrë në dalje në fryrë në qafë, të në nivel të gjëndrës tiroide, të ne i përcjellim këto me ultraza dhe me analiza. Nëse në ultraza nuk kanë në rritjet madhe, nëse nuk kanë rritjet shpejt, nëse kanë formën pamin e mirë dhe analizën në dalje mirë, atërë vetëm i përcjellim. Nëse dyshojmë që nuk kanë pamjet mirë, dyshojmë në kancer, që shëndru këto njëjë në kancer, për spamjeve të ultrazërit, ekos të gjëndës tiroide, dhe ndryshime disa analizave të gjakut, atëherë rekomandojmë punksionin, marrin e biopsis një pjesët vogën, me gjilpër është gatë, po thosë e padhe, në shme bëhet pa anestezion, dhe nëse aty në adel në të stërezi, pra në vlerësimin nga patologu, të asaj biopsis të gjëndës, nëse në dyshime për kancer, atëherë i thojmë që ta hek një pjesë gjëndës tiroide, një lëpë, si ka dy lobe, dy pjesë gjëndrës tiroide, majtë dhe djathën, apo të largot gjithë gjëndrës tiroide dhe pastaj të bëhet trajtimi me jod radioaktiv. Varësisht nga lloji i kancerit, por shumica, bi 95%, bi 99% të kancerit gjëndrës tiroide janë shumë të mirët, trajton shumë letë me operim dhe me jod radioaktiv, nuk ka nevoj për kemoterapi, nëse vetëm në 1% apo dhe ma pak të tumorët gjëndrës tiroide janë shumë të këqij. Dhe ata zakonisht nuk kanë bjetes të mirë, shumë shpejt, vdesin ata pacientë, por për fat mirë, dhe i tash unë këm pa vetëm një rast. Shumica në kancerët mirët e cilët i përcjellim me vitet e tona. Kemë pacient që edhe pas 30 viteve që kam pas kancerë gjëndës tiroide, janë sot jetojnë pa kur farë problemi. Mos të dhejme konsiderohet shëruar, po ata prapë se prapë vinë edhe përcjellin gjendin e tyre. Pra nuk ka nevoj për panik të kancerët e gjëndës tiroide, a sidomos të njëjët e gjëndës tiroide, se shumë pacient frigon shumë nga njëjët në gjëndës tiroide, nuk është të kemë panik, po mos ta nënvlerësojmë, të bëjnë kontrolët e regullët e endokrinologu të tyre, i cili i kërkonë më nështë, gjithë 6 mujtë të bënë, ehot e ultrazërën e gjëndës tiroide, të përcenë ato në duse, rritin e tyre, apo formë, pamin e tyre, të bëjnë analiza si pas nevojës, dhe besa që gjithë gjëndë të shkoj në regullë pa panik dhe pa frikë. A shkakton probleme, heqja e gjëndrës tiroide, mund bëjnë njëri ju jetë normale? Pa probleme. Edhe me heqin gjëndrës tiroide, atëherë kemë shkaktu smunjën e prodhimit mangët. Atëherë vetëm i kompenzojmë këto hormone në formë tabletave, të cilat
sa djene kushtojnë 2-3 euro, nuk kanë kosto të madhe, çmime shumë i lirë tyre. Në trajtimi mujor, për një muj është 2 apo 3 euro, nuk është më shumë. Kështu që nuk kanë probleme fare me jetën normale. Do të vazhdojnë vetëm ta kompenzojnë në mënyrë të duhur, varësisht nga rekomandimet e endokrinologut të tyre. Mirë, do doja të flasim pak edhe për gratë shtatzëna, cilat duhet kujdesen për shëndetin e gjendrës tiroide. Dhe ju si endokrinologi keni një rol të rëndësishëm në përcjelljen e shtatzanisë, edhe qoftë edhe tek mundësia shfaqjes së diabetit. Atëherë, cilat janë këshillat e juja për gratë shtatzëna, që të mos kemë probleme me hormonet me gjendrën tiroide? Shumë mirë. Çdo çift i cili planifikon shtatzanin, i kisha rekomanduar të bën analiza gjendrës tiroide para se të filloj shtazanin. Që mos ta dalin probleme gjatë shtazanis. Pasi që problemet me gjendrën tiroide gjatë shtazanis mund të vinë drejt aborti, apo mos zhvillimi i mjaftueshëm i frytit në barkun, apo edhe mos vijë fare të shtazania. Kem raste të cilat mjaft gra kanë probleme me shtazani, a nuk e dinë që kanë probleme me gjendrën tiroide, të cilat thamë trajtohet me 2-3 herë. Dhe provojnë metoda ndryshme, shtrajta, dhe prapë se prapë nuk kanë sukses në fillimin e shtazanis, apo edhe mbajtjen e shtazanis dhe abortojnë mas disa javë, mas disa muajve. Kështu që nëse kanë probleme me gjendrën tiroide, apo me probleme mbajtjen e shtazanis, në aborte, apo nëse nuk mecën shtazani, kisha rekomandu të gjithë çifteve të bëjnë edhe analizat e gjendrës tiroide, cilë nuk ushtojnë shtrajt. Edhe disa hormoneve tjera. Pra çdo çift i cili ka problem me shtazanin, me rritjen e shtazanit, të bëjë edhe një konsultë endokrinologu, jo vetëm te ginekologu. Pasi që është sferë e të dy specializimeve, të dy specialistëve, edhe ginekologut dhe endokrinologut. Edhe shpeshherë këtu ekip futet edhe urologu, pasi nuk është problemi të shtazanit vetëm të gjinia femërore, por 15% raste kemi probleme edhe të gjinia mashkullore, pse nuk vjen drejt një shtazani. Cilat janë problemet që i shkakton gjendrën tiroide në mbetjen shtatzën ose në shkaktimin e abortit? Gjithë që regullim, e gjithë që problemi shtepruar, apo i mangët i hormonës gjendrën tiroide, nuk lejen të mbetë shtatzën. Nëse lejen, zakonisht, pas një kohë mund të shkaktoj abort. Kjo është arsye. Arsye e sakt, pse ende nuk e kemi zbuluar, po është parë në praktikë që çdo grua që ka probleme me probleme që ndërtit mund të vijë drejt abort. Jo gjithmonë nuk mund të vijë. Dhe mjaft gratë se nuk mesin shtazën. Pasi që të rregullon hormonet e gjendrës tiroide, mesin shtazën edhe pa procedura si është IVF. Mirë, doktor, nga përvoja juaj, a ka shumë pacient në Kosovë, sepse fatkeqësisht nuk kemi statistika për sëmundje, por nga përvoja, a ka shumë pacient që vujnë prej këtyre problemeve? Nga përvoja ime është që vujnë shumë pacient, shumë popullata, e Kosovë ka mjaft probleme me gjendrën tiroide, e sidomos këto vite fundit është parë një rritje e tyre, po për fatë mirë trajtimi dhe diagnosifikimi është mjaft i lirë. Shumë në spitale amerikanë, mërëna 2-3 orëve, i bëjmë diagnosifikimi në këtëre smundjeve, ndërsa për tumore apo kancerës gjatë dhere 2-3 ditë, jo më shumë se 3-4 ditë. Që ka mendojnë cilët janë faktorët që shkaktojnë këtë numër të malë të pacientëve? A janë kushtet e jetesës, mënyra, ushqimi, ose... është, smundjet gjatë tiroide mund të jenë edhe gjenetikisht të trashëguara, edhe pse mbi gjysmë pacientë kemi se në askënd në familje nuk e kanë me probleme me gjendrën, janë parasit për herë të parë. Unë besoj se edhe faktori i ambientit, ka ndikuar, besoj edhe ushqimi, ka plot arsye, por nuk mund t'i alojmë fajin vetëm njerit. Por antitrupat pse paracitën, këta ushtarë tonë, pse dëmtojnë gjendrën, edhe nuk e mund ta zbulojmë saksi, por shpresojmë të ardhmen do ta zbulojmë edhe arsimin. Pra nëse i rrim gati me vizita, nëse na shfaqen simptoma, mund parandalojmë përkeqësimet e këtyre smundjeve. Mund të parandalojmë, mes me ardhmë dëmtimet e organeve tjera nga problemet me gjendrën tiroide, mund të vinë te shtazania normale, mos të vinë te aborti edhe të tjera. Mirë doktor, faleminderit shumë për këtë intervistë. Ishte kënaqësi.